të nej mashkëllë e sërdovën femën. Po s'kam shumë bo vegan, dush ma bo Allah vlam ki. Po ti si gëtë në asë njerë lëre. Që ishë mi bo mërë burë. Vim të të init, mbaj në radhën, edhe mami t'ja bëjmë qepin, i themi gjetën në nusën e balonit. Bravo për idenë, Allah. Talenti pas bëllu se e përket zonit, përse e përket paraqitjes trupit është. Basë do duhet të bësh një adën seksi, një adën koket, apo nuk Shika, të interesë të pjesa? Shika, unë asetet i kam, thjesht nuk i përdor, se nuk duhet i përdor. Një t'jash, thjesht i përdor asetet, opa. Bini një. Do nga të moshë këtu tani. Opa, po kjo është era i strefim duke, ta? Ua e të merë që më përmë, se kuptoj që a thota? Raport lesbikesh, mund të ishte një ada dhe kreja. Ti beson që tani po merë tjeri me projektin tënë. Po ta shesin pra projektin, a the që duhet kështu. Një katë më lartë, çdo të shtunë, ora 17:00.